Lexim nga Apostoli i ditës. Letra e parë drejtuar Korintianëve, kapitulli 6, vargjet 12-20. Të gjitha më lejohen, por jo të gjitha sjellin dobi. Të gjitha më lejohen, por unë nuk sundohem për ndonjë gjëje. Gjellët janë për barkun, dhe barku për gjellët, po Perëndia edhe këtë, edhe ato do t'i prish. Po trupi nuk është për kurvërin, po për Zotin, edhe Zoti për trupin. Edhe Perëndia edhe Zotin e ngjalli, edhe ne do të na ngjall me anë të fuqisë së tij. A nuk e dini se trupa tuaj janë gjymtyrë të Krishtit? Të marr pra unë gjymtyrët e Krishtit, e t'i bëj ato gjymtyrë lavireje, qoftë larg. A nuk e dini se ai që bashkohet me lavirën është një trup me të? Sepse do të jenë, thot, të dy në një mish. Po ai që bashkohet me Zotin është një shpirt me atë. Largoni kurvërin. Çdo mëkat që bën njeriu është jashtë trupit. Po ai që kurvëron mëkaton në trupin e vet. Apo nuk e dini se trupi juaj është tempull i Frymës së Shenjtë që rrin në ju, të cilin e keni nga Perëndia dhe nuk jeni të vetvetes? Sepse u blet me çmim. Lavdëroni pra Perëndin me trupin tuaj, edhe me shpirtin tuaj që janë të Perëndisë. Lexim nga Ungjilli sipas Lukait, kapitulli 15, vargjet 11-32. Përsëri tha: Një njeri kishte dy bijë. Edhe më i vogli nga ata i tha të atit: At, jep më pjesën e pasurisë që më takon. Edhe ai u andau pasurinë. Edhe pas pak ditësh, më i vogli i mblodhi të gjitha, e mërgoi në një vend të largët. Edhe atje shpërndau pasurinë e tij duke shkuar jetë në shturje. Edhe si i prishi ai të gjitha, u bë një zi e madhe në atë vend. Edhe ai filloi të mos kishte. Atëherë shkoi e u ngjit pas një qytetari të atij vendi, dhe ky e dërgoi në arat e tij të kulloste dera. Edhe dëshironte të mbushte barkun e tij me lëndet që hanin derat, po askush nuk i jepte. Edhe si erdhi në vete, tha: Sa më ditës vetë timeti u tepron buk, ndërsa unë po humbas nga uria. Do të ngrihem, e do të shkoj tek imat, e do t'i them: O atë, më katova në qiell dhe për para teje, edhe nuk jam i denjë të quhem biri yt. Më bëj si një nga më ditësit e tu. Edhe ungrit e erdhi tek iati. Edhe kur ai ishte ende larg, iati e pa, edhe pati dëmshuri. Edhe u sul e ju hodh në qafë ati, edhe e puthi fort. Edhe i biri i tha: O atë, më katova në qiell dhe për para teje, dhe nuk jam më i denjë të quhem biri yt. Po iati u tha shërbëtorve të ti: Nxirrni stolinë e parë dhe vishjani, edhe i vini unaz në dorën e ti dhe sandale në këmbët. Edhe sillni viçin e ushqyer dhe thereni, edhe le të ham e të dëfrehemi, sepse ky biri im që i vdekur e u ngjall përsëri, edhe që i humbur e u gjet. Edhe zonë të dëfreheshin. Edhe djali më i madh ishte në arë. Edhe si erdhi afër shtëpisë dëgjoi këngë valle. Edhe thiri një nga shërbëtorët dhe e pyeste: Që janë këto? Edhe ai i tha se ka ardhur yt vëlla. Edhe i tat thiri viçin e ushqyer, sepse i erdhi shëndosh. Edhe ai u zemërua dhe nuk donte të hynte brenda. Iati pra doli e i lutej. Edhe ai u përgjigj dhe i tha të atit: Ja tek po të shërbej kaq vjet, edhe kur nuk e shpërfilla urdhërimin tënd, edhe kur nuk më dhe një kec që të dëfrej bashkë me miqtë e mi. Po kur erdhi ky i dëbir, që hëngri pasurim bashkë me të përdalat, i there viçin e ushqyer. Edhe ai i tha: O djal, ti je për herë bashkë me mua, edhe gjithë të miat janë të tuat.
dhe duhej të dëfreheshim e të ngazëlloheshim, sepse ky yt vëlla që i vdekur e u ngjall përsëri, edhe që i humbur e u gjetë.